Një punishtë e cila shërbente si magazin është shkrëmbuar totalisht në lagjën Docaj në qytetin e Shkodrës. Ngjarja ka ndodhur pak ditë më parë ku ngjitur me të ndollet edhe banesa e familjes Tahiraga. Suat Tahiraga në pronësisë të cilit është magazina rrëfen momentet kur ka rënë zjarri. Kam kanë punë në ditë. Kam ardhë shpejt këtu, kam gjetë kojshit, kam gjetë nanën teme, kam hapë garazhin. Këtu ishte një tym shumë i zi, flake male. Kam tentu me hapë derën edhe në atë moment kisha një asfiksim, një maramenje që e mendova mirë me dalë jashtë, hina dhe i herë, tentova. Pa marë frymë, kam hek një shol derës, kam dalë për pjashtë, kam hi mërën, kam hek edhe një tjetër dhe kam hap derën. Nga zjarri ati janë djegur dy motora, një gomone, veglat e punës i dhe dhojët të ndryshme zoç, me të cilet a ishte shumë i lidhur pasi merrej me mbarështimin e tyre. A i thot se flakët kanë shkaktuar të paktën 30 milion lek dëm. Ma është e një rocë shumë të mirë zaq kardalina, cilat janë mutacione nga më të ndryshmet. Të janë djegë gjithon? Absolutisht do gjohet, ka kanë jetë e heme. Kanë kanë mutacione që i kam grumullu nga vendet nga më të ndryshmet. Kam sakrifiku shumë edhe nga anë ekonomike për me arrit me bodi qa. Llogaritë është komplet jetë e heme me vegla që kam ble nga më të ndryshmet edhe fjallës fundit të shepuar edhe nga kena kanë disa shokë që kena punu bashkë. Më dhe me kanë 30, më dhe me kanë 14 milion, ka kanë një gomone që e kam pas për qef. Suadi ka dyshime se zjarri që përfshiu magazinën ka që një qëllimshëm. Nuk mund të flasë për këtë pjesë për me të regu që i ashtë me avu gjistin dikujta, me thonë, ose... Dyshime të keni që mund t'jeni një qëllimshëm? Ka mund si pa. Ka mund si pa. Mund t'jeni nade, mund t'jeni... Ma që i... Nga ma dëshme, nuk e di. Nuk e di. Besaj që po. Pengu me i malë për të janë zësht, me të cilet a i ishte shumë i lilur. Nuk kam asë qef, asë me nuk një ma, asë cicërim asë zësht, asë... Në thonë kafe në kam pi, gjysën në kam pi, me nanën gjysën në kam pi me zësht, asë një jetë të tonë, do në thonë edhe. Në duke cikur gjeja se motiv me dalë për i deshë shtëpisë. Për ngjarjen është ngritur një grup hetimi, i cili pritet të zbardhë hetimet dhe shkaqet e rënjes së zjarrit.